Në kohë raportet me Zotin Meta, si ka opozita, pra Partia Demokratike e Komisionit Themelimit? Zotin Meta është kryetari një partia opozitare, shumë aktive, solide, të shumë të rëndësishme, që ka elektoratin e ti, dhe pa dyshim që është mjaft aktiv në luftën e ti opozitare, dhe pa dyshim që ne jemi pjesë, ne jemi Partia Demokratike, dhe Partia Demokratike është këtylla kryesore, opozitarizmi shqiptar, kjo është vërtet, por ama opozitarizmi në Shqiponi është zgjeruar dhe me forca tjera politike, në parlament dhe jashtë parlamentit, dhe kështu duhet vepruar, duhet zgjeruar sa më shumë harku i pjesëmarrëse në kampin opozitar për t'u vënë te regjimi, se ky është një regjim absolutisht që përdor çdo mjet për të shkatruar demokracinë, për t'u kundërvënë demokracisë, dhe ne jemi të gjithë të mirë pritur, të hapur për gjithë sekond që do të merret me do të luftojë opozitarizmi. Unë nuk thash ftojmë bashkën, siç e thuat, siç e keni shkruar ju atje. Unë thash që ne jemi të hapur, të mirë presim në kampin e opozitarizmit, të gjithë ata që janë të gatshëm të vijnë, të kundërvijnë revanshit të demokracisë nga ky regjim, dhe ky revansh për mua pikën kulminante e kam izolimin e Sali Berishës.